Говорит Москва. Говорит Москва. Përshëndetje. Media, do me thënë televizionet, gazetat, sot edhe portalet elektornike e tjera, e kanë quajtur pushteti katërt në kuptimin që janë 3 pushtete në shoqëritë demokratike, shtetet demokratike, pushteti ekzekutiv, pra qeveria, legjislativ, parlamenti, gjyqësor, drejtësia, që janë pushtete kushtetuese të sanksionuara me ligj, dhe pushteti katërt, jo zyrtar, figurativisht, është quajtur media. Kërkoj nga regjia foto numër 1. Është një karikaturë shumë shprehse, e cila nga njëra anë si 3 shtylla të këtyre ndërtesave tipike shtetërore, të institucioneve shtetërore, që nga lashësia dhe deri sot që është ruajtur si imitim sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Angli, vendet me demokraci tradicionale. Pra, 3 shtyllat mbajtëse, 3 kolonat simbolizojnë 3 pushtetet, dhe aty duket dikush 2 njerëz të medias që përpiqen, kanë një penë dhe përpiqen ta bëjnë media në pushtetin e katërt. Karikatura shpreh idenë që nuk është e mundur gjithmonë ose në pjesën më të madhe të rasteve në shumicën e vendeve kjo gjë. Dhe në këto vende ku nuk është e mundur bën pjesë edhe Shqipëria. Pse e them këtë? Sepse nëse fuqia e 3 pushteteve të tjera mbështetet te ligji, drejt për drejt, pra kanë fuqi ligjore. Fuqia e pushtetit katërt e medias, media nuk është as ekzekutiv, as ligjvënës, as këtë fuqi si pushteti gjyqësor. Fuqia e medias mbështetet, do të thosha, te turpi. Te ndjenja e turpit e njerëzve të 3 pushteteve të tjera që kur u dalin skandale në media, largohen. Ose ndryshojnë atë gjë të keqe që është bërë dhe që e pasqyron media, po themi në vendimmarrjen e tyre, në sjelljen e tyre, në abuzimet, në tenderat e tjera, në keqpërdorimin e parave publike. Pra, është turpi ai që përbën bazën e pushtetit të medias në shoqëritë e lira. Por kur shtresa qeverisë apo sunduese vendit, elita politike, e mposht ata që frymëzohen prej saj, prej gjithë administrata, përprojnë ose sillen sipas parimit, s'kan turp, s'keq më bën, fuqia e medias se relativizohet dhe shkon drejt zeros. Dhe shikojmë pastaj që media ka fuqi vetëm për ca gjëra të vogla, ose fjalët e saj merren për bazë vetëm kur ka interesa për të goditur dikë pushteti. Ose ky pushteti katërt simulohet nga pushteti i madh, duke i dhënë medias disa kocka të vogla në kuptimin që zgjidhen disa çështje të vogla. Dhe këtë shikoni sidomos në këto emisionet investigative që bëhen. Do me thënë, emisionet investigative të gjithë televizioneve denoncojnë shumë çështje, por po ta vini re, gjejnë zgjidhje çështjet e vogla,
Një qytetar ka një me një pasaport, me një identitet, me një dënim të butë, ku di unë, kurse për të tjerat i kanë dyert e mbyllura. Dhe nuk është faj tyre, kuptohet. Në shoqëri të tilla, media ka detyrimin, pra në shoqëri ku nuk ekziston turpi politik, media ka si të vetmen alternativë dhe si të vetmen zgjidhje, madje dhe si detyrim të bëhet revolucionare. Në ç'kuptim? Kuptim? Në kuptimin që është bërë në 3 revolucionet tipike të njerëzimit që sollën botën moderne. Revolucioni Amerikan, Revolucioni Francez, Revolucioni Rus, i vitit i fundit, 1917. Revolucioni Amerikan është revolucioni tipik ku revolucionarët silleshin si njerëz të medias. Për kohën, do me thënë, ata shpërndanin ato pamfletet e famshme me, a mund t'i quajmë trakte të cilat ishin tamam si editoriale, po themi, të medias, që qarkullonin shumë fish etrit themelus të Bashkuara Amerikës revolucionare të mëdhenj. Elitën e këtyre 13 kolonive amerikane të lidhur me Anglinë, me mbretin, e kishte përfshirë ndjenja që të themi zhdukja e turpit. Mjafton të merrin ato përfitime dhe i shërbenin mbretit të Anglisë pa pyetur për atë fatin e popullit. Madje edhe vetë populli ishte korruptuar, se në këtë shoqëri, kur themi ishte korruptuar, populli ishte korruptuar moralisht, kishte humbur shpresën, se humbja e shpresës pranonte sundimin. Të me thëmë, populli i kolonive angleze të Amerikës, 13 kolonive, paguante taksa pa përfaqësim. Ishte thelbi problemit. Pa i mbrojtur interesat e veta. Thjesht i paguante taksa mbretit të Anglisë Britanisë. Edhe revolucionarët u ngritën pikërisht në këtë. Megjithse ishin një pakicë, realisht sot pranohet që 3% e popullsisë ka marrë pjesë aktive në revolucionin amerikan. Po këta 3% e kuptonin atë që po ndodhte. Nëse do bëj një referendum në revolucionin amerikan, shumica e popullsisë do votonin për mbretin, pranohet sot. Më pak se gjysma e popullsisë i mbështesin revolucionarët. Në këtë shoqëri është korruptuar moralisht populli. Ose marrim Francën e revolucionit francez të famshëm. Në Francë ishte një realitet ku 2% e popullsisë ishin aristokracia, shumica e popullit 90% ishin të përullur dhe ishte pastaj një grush njerëzish të quajtur iluminist të ndriçuarit që e kishin mendjen e ndriçuar dhe dorin ta ndryshonin shoqërinë, që duke pasur si bazë kryeqytetin, Parisin, bën përmbysjen e madhe. Dhe karakteristike këtyre njerëzve që bën përmbysjen e madhe se ishte se vepronin më shumë si njerëz të medias. Ato pamfletet e famshme revolucionare që shpërndaheshin, editorialet të ngjashme me ato të burrave të revolucionit amerikan. Po çuditërisht të njëjtën gjë bënte revolucioni rus në një shoqëri apatike. Po them për revolucionin e parë të shkurtit 1917, se revolucioni i tetorit pastaj thjesht e vodhi këtë revolucionin e parë. Revolucioni i parë i shkurtit ishte një revolucion social-demokrat. Erdhi pastaj revolucioni bolshevik që e vodhi, ishte një revolucioni i bërë në tetor, apo në 7 nëntor sipas kalendarit të ri, ishte më tepër një puç ndaj revolucionit të parë të atij vitit 17-s. Megjithatë edhe këtu vërehet roli i medias në të dy palët. Lenini për shembull thoshte më jepni një gazetë të ndryshoj Rusinë. Dhe këtu shumica e shoqërisë ishte apatike. Sepse në këto vende sundimtari bëhet analisti i parë, editorialisti i parë,
Kemi parë këtë gjë me Veroshën. E kemi parë me Sali Berishën, ju kujtojnë ato fjalimet e famshme në grupin parlamentare, kështu që luante rolin e analistit të opinionistit të parë të vendit. Këtë vestë tani e ka marrë dhe kryeministri i sotëm dhe nuk e kupton dot që është një vestë që Saliu e trashëgoi nga shoku e verë nga Lenini, edhe shkon zinxhir deri te kryeministri i sotëm. Pra, në këto vende, media duhet të marrë përsipër rolin e, si thua, media revolucionare për ta krijuar atë pakicën aktive të shoqërisë që e bëri në revolucionin amerikan, në revolucionin francez, po dhe në revolucionin rus dhe këtu kam parë, si është revolucionin e parë të vitit 1917. Unë nuk shoh zgjidhje tjetër dhe në Shqipëri, sepse po të veshëroj në këto vende, opozita nuk ekziston në regjime me popull apatik, në vende me popull apatik. Është opozita ajo që shpërbehet e para. E njëjta gjë ndodhet edhe në Shqipëri, është një fatalitet historik. Pra të mos habitemi që janë procese që i kanë kaluar vende tjera që nga Amerika, te Franca, te Rusia, dhe do t'i kalojmë edhe ne. Është temë shumë e gjerë, po për kufit e kohës kaq për sot. Mirupafshim. Говорит Москва. Говорит Москва.